të kuvendit në kohë rekorde, pas zgjedhjes së qeverisë, pas miratimit të buxhetit si një domosdoshmëri edhe në kuptimin e presionit kohor, pas ratifikimit të disa marrëveshjeve ndërkombëtare, më njëherë zoti Kurti ka shprehur gatishmërinë me përkushtim, ka marrë iniciativën për të përmbushur edhe përgjegjësinë tjetër që na pres është zgjedhja e presidentit apo presidentit të Republikës. Domethënë, ne nga fillimi, nga dita parë e mundur pas përmbushjes së këtyre detyrimeve, në një afat le të themi me 9 shkurt nëse s'gaboj janë certifikuar rezultatet të zgjedhjeve, 11 shkurt është konstituar kuvendi dhe më pak se sa 25 ditë është konstituar kuvendi, është zgjedhur qeveria, është miratuar buxheti, është ratifikuar marrëveshjet ndërkombëtare dhe kanë filluar diskutimet me partitë politike opozitare, respektivisht me PDK-n dhe LDK-n, si dy partitë më të mëdha opozitare për të adresuar çështjen e zgjedhjes së presidentit. Madje do të thonë që ne kemi pritur deri orën e fundit partitë politike opozitare për të dhënë një propozim konkret, për një emër konkret, për një president. Po nuk kanë nënshkrime, zoti Ustrevi. Ju e dini që partitë opozitore nuk kanë 30 nënshkrime. Ja, për të kemi qenë të gatshëm. Jo, më falë që nëse kjo po me qitojnë anej, mos him këtë, se nuk di ku doni. Zoti Ustrevi, Kosova nuk e ka një opozitë të bashkume. Ato janë grupe rivale, ju e dini, që shpesh ma shumë ka një rivalitet me Zvete se me Juve, më falë. Nuk po flasë për rrashin procedurale. Pranda ju keni ditë që ata s'kanë fuqi efektive me i botë të nënshkrime. Kjo, me ju dhonë ju nënshkrime, kjo ju nga ta keni kërku hajde qitë në kandidatën e dytë. Jo. Sikur që keni qitë një ftyrë totalisht anonime të Republikës Kosovës si kandidat dytë. Ta përmbylli kronologjikisht. Jo, kjo është faza e fundit e këtij diskutimi. Kjo është faza në kush të vërtet sinqerisht, nuk e fosh, lëvizja në dosje ka qenë e përkushtuar dhe unë jam i bindur që është subjekti politik i vetëm që është angazhuar për të shmangur zgjedhjet e parakohshme. E në anën tjetër, dhe po shihet e për ditë më shumë po qartësohet që orientimi, vendosmëria, kalkulimi meskin i partive politike opozitare është ka qenë për ta dërguar vendin sërish në zgjedhje. Dhe po, opozita fatkeqësisht nuk ka ndruar as synime, as qëndrime. A je i bindun që shitet që kjo logjik? Jo, po ta them me bindje. A je i bindun ti, personalisht? Po ta hap qëndrimin lëvizjes. Jo, kjo qëndrimi Albinit. Po na po liu qëndrimin e një deputeti zgjedhur për popullin e Kosovës. Jo, po ta them. Nuk jap deklarata në këtë çështje në kontekst të shitjes së jo në publik. Fare nuk brengasem, po ta manifestoj për kushtimin e vërtet të vetëvendosjes. Dhe po të një gjë. Kam ndjekur diskutimet edhe publike, edhe në studiet televizive, madje edhe këtu, se si Kosova ka nevojë për një president jashtëpartijak mbi palët, që nuk i shërben asnjë sport, në emër të konsensualitetit. Kjo është dëshirë, kjo është sistemi